Muaj i madhërueshëm i Ramazanit për besimtarët musliman ishte në qendër të emisionit Tonight në Star Plus. Zëvendës myftiu i Shkodrës, teolog Arben Halluni, tregoi mbi rëndësinë e muajit të Ramazanit dhe agjërimet nga muslimanët. Muaji i Ramazanit është muaji i Kuranit dhe për këtë arsye, pra për shkak të zbritjes së librit të Zotit, Kuranit në këtë rast, ne agjërojmë. Pra bëjmë këtë agjërim. Dhe padyshim kjo është edhe një shprehje e mirënjohjes ose falënderimi ndaj Zotit Gjeleshanu për shpadhin e librit të Zotit. Agjerimi shumë i veçantë është agjerimi i zemrës. Dhe kjo është faktikisht që aplikohet ose është pjesë më shumë të atyne profetëve që e kanë pasur, ose njerëzët e mirë, evuliave që i themi, edhe njerëzët e veçantë që janë gjithmonë të përkushtuar ndaj adhurimit ose lutjes në përgjithësi. Halluni me keqardhje përmendi situatën e vështirë në Gaza, teksa besimtarët palestinezë nuk po arrin të agjërojnë, pasi e pritën muajin e Ramazanit në një luftë të ashpër. Raset aktuale dhe shumë të dhimbshme ose të dhahtarshme në Palestinën martire, ku kemi njerëz që vriten në mënyrë barbare ose në një masakër të paparë në historinë e njerëzimit, një gjenocid tashmë të pranuar nga gjithë arena ndërkombëtare dhe që po vriten njerëz të pafajshëm, gra, fëmijë, pleq pas një lloj arsye, të cilët nuk po lehen as të shëntërojnë muajin e Ramazanit, nuk kanë mundësi të bëjnë as iftar, edhe pse kanë shumë dëshirë ose arrin të agjërojnë dhe nuk kanë mundësi që të bëjnë iftar. Popujt e tjerë musliman pra bota islame feston hyrjen e Ramazanit me ato dekorimet ndriçuese etj., ndërsa ne po e përjetojmë ose po fillojmë Ramazanin përmes dritave të bombardimeve shkatëruese, tmerruese, vrarëse etj. Zëvendës myftiu Halluni ndër të tjera falënderoi Bashkinë Shkodër për zbukurimin e disa pjesëve të qytetit që ndodh për herë të parë në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Këtë herë kemi pasur në mënyrë edhe më të veçantë Bashkinë Shkodrës, të cilën duhet ta falenderoj për vendosjen e dekorimeve në qendër të qytetit, të një feneri të madh siç është pranë edhe të disa flamujve, të cilët janë shoqëruar edhe me urime përkatëse, por shpresojmë që të vazhdohet ky dekorim edhe me zonat e tjera. Besoj kemi informacion se do ketë edhe zona tjetër e Paruces, në mënyrë që të njëhet atmosfera e agjerimit e Ramazanit, që është muaj i paqes, muaj i bashkimit, muaj i solidaritetit me njëri tjetrin. Vetëm miri i ban këtij popull, asgjë nuk është e kundërta. Vetëm mirësi, vetëm paqe. Dhe uroj që ky muaj të na sjellë sa më pak fjalë, sa më shumë vepra të fisme dhe sa më shumë mëshirë dhe paqe në mesin e njerëzve. Në misionin Tonight, zëvendës myftiu i Shkodrës Arben Halluni dha dhe shumë mesazhe të tjera që lidhen me muajin e madhërueshëm të Ramazanit për paqe, harmoni, solidaritet, dashuri dhe afërsi ndaj Zotit.